Është dy avokatët më interesantë të këtij qyteti, Adriana Kalaja, Altin Goxha janë me mua në këtë mëngjes, mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. E di shumë mirë se sa është angazhuar Goxha me historinë e cilësisë së ndërtimit, gjithashtu di se sa shumë është angazhuar Adriana Kalaja me cilësinë e investitorit. Ndaj, doja ta fillonim secilim në fushën e vet të ekspertizës. Altin, çfarë ka ndodhur ditën e djeshme dhe mbi gjitha çfarë duhet të ndodh ditën e sotme nga ana e shtetit, bashkisë, prefekturës, qeverisë, banorëve vet dhe sigurisht gjykatave? I të gjitha si pika të një kapitull pas kapitullit. Ngrihe pak zërin e regjia, nuk e di nëse është vetëm për mua apo edhe për publikun. Shpresoj të jetë vetëm për mua. Po Altin edhe një herë. Shumë mirë. Po tani po. Shumë mirë. Okej, ajo që po thoja është ti ndërtove gjithë pikat e një kapitulli, kapitull pas kapitullit të një studimi të plot edhe një raporti hetimor në një kuptim. Edhe kështu do ishin titujt. Ajo që ndodhi ishte zjarri paralajmëruar. Në vitin 2023, në 14 shtator, unë kam bërë një status që rinjzora para kur bëra njoftimin për këtë lidhje live, në të cilën unë parashikova pikërisht se çfarë duhet bëj, pasi thashë çfarë po ndodhte. Dhe në atë kohë thash që fasadet e bukura fshejnë lëndën djegëse. Kurse ajo që duhet bërë është që menjëherë fillojnë veprimet nga një anë të dëmshpërblimit të viktimave nga autorët, që në këtë rast ishte kompania ndërtimit, por edhe shteti që kishte lejuar atë kompani që të bënte atë. Që e ka kolauduar godinën. Pikërisht, po jo, ka të bëjë dhe me një element tjetër, që shteti nuk vendoste fare rregulla në vitin 2018-2023, kur gjithë Europa u përfshi në një valë të madhe ndryshimit të gjithë rregullave lidhje me këto lloj fasadesh. Pasi ndodhi një zjarr shumë i rënd në Angli në 2017, ku vdiqën rreth 80 veta në një pallat që kishin veshur bukur me kosto të ulët. Dhe ky veshje e bukur, kjo fasada e bukur hapi alarmin gjithë Europën, dhe që në atë kohë ka filluar në Europë një procedurë krejtësisht e parë për çdo pallat që ka një fasadë me përmbajtje të ngjashme. Dhe menjëherë në ato dhe rregulla që u ndorën jashtë ligjit gjitha këto lloj materialesh lidhe me veshjen e pallateve. Ajo që kuptohet nuk ndodhi në Shqipëri ishte që të mos e vinte ujin zjarr askush, dhe ajo që është më e tmerrshme në gjithë këtë histori është fakti që ndërtuesit e dinë se çfarë kanë, pasi e blejnë me kosto të ulët një përmbajtje e cila konsiderohet molotov, brenda si fleshmi molotov. Pse si fleshmi molotov? Molotovi bëhet shpërthyes në momentin që ti ve zjarrin, apo? Mjafton një shkrepse vogël, një çakmak. Po ai ashtu është i padjekshëm derisa ti vesh zjarrin. Në këtë lloj kuptimi, edhe këto pallate janë bomba me molotov të gjitha. Dhe njerëzit kanë me molotov, çdo thot, nga çast në çast, një zjarr më i vogël që të ndodhi, do të ndodhi kjo ngjarje. Tani hym ke analiza e problemit juridik brenda institucioneve dhe brenda kompanive. Të gjitha kompanitë që aplikojnë ende këtë lloj materiali të djegshëm, kurse një sasi shumë vogël parash, dhe nuk janë ndjen fare për rrezikun, të cilin ata e dinë mirë. Pse ta them tani e dinë mirë? Çdo kompani kur bën furnizimin me këtë lëndë të parë, e di nga burimi i blerjes dhe nga inxhinierët, teknikët, mekanikët që merren me këtë lloj pune për ta veshur, që kjo është një lëndë djegëse, dhe kjo lidhet me faktin se si e ruajnë para sa vendosin, se këtu duhet dal tash. Të gjithë kompanitë e dinë që duhet të ndjekin masa të rrepta sigurie kur magazinuar lëndën e parë që do veshin pallatin, sepse e dinë që nga çast në çast mund të bëhet bombë. Pra ata e dinë sepse kujdesen që të mos u flasin zjarrin. Mbani mend gërdesin që ishin barotin dhe u bë mal me barot. Koncepti është që këtu edhe këto ndërtime kanë si thosh një magazin plot me zjarr gati, po ti vesh shkrepsën. Që do të ata e dinë se të e ruajnë para se ta vendosin. Elementi i dytë, shteti që në 2017 është i ndërgjegjshëm për të gjitha pasojat e kësaj lëndë, se mund të shpreshin para 2017 që nuk e dinin. Në 2017 u kthye në një çështje totale të gjithë Europës dhe ka të bëjë edhe me furnizimin e lëndë të parë. Që do thotë, Shqipëria vleu me çmim të ulët se rat çmimi, ka që s'blej më. Dhe këtu kemi të bëjmë se tush me një veprim të arsyeshëm, të ndërgjegjshëm, të gjithë palëve që kanë hyrë në këtë lloj tratative, ndërkohë kolaudatorët që ata e kanë ditur, dhe ata kanë mashtruar. Pse? Sepse kanë bëjnë me një lëndë që ata nuk e shohin, sepse është mbuluar me ngjyra me bojna, ndërkohë që e dinë çfarë bën kolaudimin, që pyetja e parë bëhet, kush janë masat e sigurisë ndaj zjarrit? Masa e parë e sigurisë ndaj zjarrit është veshja.
që diskutohet. Tani në këtë lloj logjike, ne kemi të bëjmë me një pallat që u ndërtua duke e ditur se çfarë bombe molotov po ndërtonte. Dhe banorëve nuk ju treguaj gjë e tillë. Çka do thotë me fjalë tjera, kemi të bëjmë së dush me një veprim të ndërgjegjshëm, rrezikimit të jetës për të kurthyer ca para të qelbura, pse them të qelbura? Se nuk e kam këto pallate me këto çmime, me këtë nuk llogaritet çmimi është me fjalë kursimi është absurd, është idiot. Është një kursim skandalos kur mendon çmimin e metrit katror. Pra, diferencat e dy lëndëve që përdoret ajo që është e padjekshme, shkuma e padjekshme që vetë fiket, dhe shkuma që digjet, kjo që kam për këta, është një diferencë jo ekstreme në raport me totalin. Se ka bëhet me lëndën e parë, ju e dini që lënda e parë bie çmimi sepse mua më duhet të lëviz, lutem, se jam shumë vonë. Po, Adriana. Ju kërkoj shumë ndjes, po njoftova dhe regjin nga që jam për ndurrës për një proces. Atëherë unë shkurtimisht, duke kërkuar leje dhe Altinit, do fokusohem në 3 momente. Së pari njerë ka një problem shumë të madh kulla ku është djegur. Është një problem që nuk mendoj që është as rastësi, po as si papërgjegjshmëri. Sepse kjo kulla i nderuar Flavio ka patur leje ndërtimi. Dhe në moment që doli VKM-ja, e mbani mend ju mirë, VKM-ja e famshme për ndërtimet pa leje, kjo kull, ky ndërtim, kaloi nga leja e ndërtimit në legalizim. Se ndodhi kjo? Kjo ndodhi sepse... Edhe njerë Adriana? Tani kjo ka leje... është një skandal i madh që duhet të hetohet. Pra, ka patur një leje ndërtimi për këtë kompleks. Po. Aty